Vjoj në takimet me subjekte drejtues të partive të tjera që mund t'jenë aleate dhe të bashkëpunojnë për zgjedhjet, Noka apo dikush tjetër do të merret me këto negociata? Me këto negociata të paktën ashtu si edhe le të themi është në statutin e Partisë Demokratike, në mungesë të kryetarit është sekretari i përgjithshëm i Partisë Demokratike apo të nën kryetaret, por që pesha kryesore i kalon sekretarit të përgjithshëm të Partisë Demokratike zoti Flamur Noka dhe sikundër kemi parë, zoti Noka ka zhvilluar disa herë takimet her pas hershme qënë me Zotin Meta kura ishte i pa arrestuar, por edhe me lider të partive të tjera politiko-opozitarë, përfshiktuar dhe Zotin Mediun nga Partia Republikane. Takimet vijojnë, komunikimi me ta vijojnë, rakordimi për protestat dhe agendën opozitare është i përbashkët i këtyre forcave politike. Mbetet për të parë se cilat do të jenë dhe do të ketë forcat të tjera nga opozita që mund të i bashkohen apo jo linjës e Zotin Berisha, pavarësisht se një pjesë e tyre janë shprehur që janë në opozitë me Zotin Rama, por nuk i qëndrojnë dhe nuk e mbështetësin qëndrimin e Zotin Berisha në kryet. Kanë disa që i cilësojnë si via të kuqe. Duhet të pyes pak për votën e diasporës. Po bëni fushat, si po e kërkoni votën e diasporës? Unë fola për votën e diasporës. Për rëndësinë që ka, për problemet teknike. Ata po përpiqen edhe zoti Rama dhe zoti Berisha, po përpiqen të mbijetojnë politikisht me votën e diasporës. Në qoftë se në kuvendin e famshëm të 11 dhjetorit, Berisha përdori shumë njerëz nga diaspora të manipuluar dhe i përdori si gjoja delegat për ta rrëmbyer dhe për të përvetësuar në mënyrë të paligjshme titullin zyrtar si kryetari i Partisë Demokratike. Pra me marifetin. Po, shkëm të këzjedhjet. Po, shkëm për të këzjedhjet, për shkojmë pra. Po. Dhe të njëtën gjepa për në Zoti Rama. Po, shvizion gjithë asetet shtetërore për t'i përdorë për politikë, për partijin socialiste. Po, ju synoni të merni bështetje nga diaspora? Sigurisht që ne synojmë. Si po e kërkoni votën e tyre? Në qëfar mënyre? Ne kërkojmë që jo vëtëm diaspora, për populli shqiptar të votoj një partit. Një parti dhe një aliancë të partis euroatlantike me disa thasht harkut opozitar, e shpresojmë, besojmë që vinë dhe partit të qera, që janë në pikpytje, në mëndyshje nga duke shkojnë. Por përshumë, disa partit të reja që Zoti Basha i ka bërë me dje, është kundërshtuar një bashkëpunimi mundshëm nga drejtues të këture subjekteve. Am pitë mua? Po. Po pra. Ta është i merë përgjigjen. Po, prisit të tjera, cila? Mund t'i themi nominalisht? Merë përgjigjen, pra. Me pyte mo, merë përgjigjen. Cila, t'i themi do nominalisht, pra? Ato parti politike, ato parti politike, që ka në krye fjalë, që ka në krye fjalë, interesin publik, që ka në kalëgjus të platformës tyre anti-establishmentin e vjetër, iftojmë të bashkohen më ne. Dhe që mbështetin doktrinën ekonomike të Partisë Demokratike, doktrinën politike të Partisë Demokratike, dhe tengë politikalve, heqe imunitetit për të mësë pas këtë që i thoni ju, sa a e patë arshtimin e fundit... Anti-establishment i vjetër nuk futet dhe Basha të kjo kategori? Po, se futet Basha, ishte kryeministër zoti Basha. Po, me funksione të larta drejtuese? Po, me funksione të larta drejtuese. Po, pra, përse është pjesë establishmentit vjetër, zoti Basha? Si nuk është pjesë? A ishte pjesë e qeverisë Berisha? A ishte pjesë e partijës që e drejtojnë në disa fushata me shumë rezultat? Po, pra, për këta tjerë që a ishin pjesë edhe këta të larta drejtuese? Po, kërësoni anti, a keni një anti me sjush? Rëzimin e establishmentit vjetër që im të rekanë që në Bermudës e atë që u shërbejnë aty rëzojnë. Dhe ato që po majnë pengi demokracinë, ne, demokratët të euroatlantik, kemi aleat shtetë të bashkuat Amerikës, bashkimin e Europian, mbretërinë e bashkuar, ne më shtetin pa asnjë ku i vokë spakun, ata këdasin spakun, aleansë aty është për dëgë ditur spakun. Dhe a e patë që vetë të rajtu tani, parë disa minuta, që thatë edhe zotëria, juristët e partijës demokratike po bëjnë gatin kërkesin e dytë, po e pranojnë, po e prandojnë tashme shtetin, po e prandojnë gjykatën, pra gjykata kushtetuse e quajti të ligjshëm vendimin arrest... No, no, jo arrest, detyrimin e paraqitjes, mos... Jo, e quajti pra detyrimin e paraqitjes. Po pra detyrimin, po jo arrestin. Detyrimin e paraqitjes, tani, detyrimin e paraqitjes, tani të të shojmë që fa do të bëjnë gjykata, sepse përshkak se detyrimin e paraqitjes e shkeli disa herë zoti Berisha, duke menduar se është Berisha i dikurshëm, e bën mobokraci, oklokraci, tribalitet, dhe u imponohet gjykatave e prokurorisë, Berisha tha nuk shkoj, tha në gjykat, atëherë spaku ju drejtu për parlamentit për t'ja dhe në autorizimin, për t'ja heqë imunitet që ta qojnë në gjykat. Zoti Hakla, e vetëm një pyetje. Cili është qëndrimi i... Po të marrë vesh ti, po fletë si gazetar, apo si zedan si... Jemi drejt fundit. Më falë, mund bëjt pyetje një herë atë parë, unë jam si gazetar. Po pra, po ti po fletë si avokat i themelimit. Qovë si kjarë... Unë si jam tu për të mbështetur ty dhe asë kënd tjetër. Unë po bëj një pyetje. Qovë si e si gazetar... Qfar qëndrimi mbajnë demokratët euroatlantikë mbi çështjen Sajmir Tahiri, kur për zotin Tahiri u kërkua autorizim nga kuvendi në rastin që ndaj ti kishte detyrim paraqitje dhe blokim pasaporte. Pra, është i njëti
njëjti rast për dy qendrime të ndryshme. Çfarë qendrimi mbani ju? Po pse është njëjti rast zotri? Po është njëjti rast, ndaj zoti Tahir. Deputet ai, deputet ky. Po zoti Tahir, zoti Tahir kërkoi që pranoi detyrim paraqitje. Po m'falni edhe një herë, sepse nuk e pranoi se nuk ju drejtua kuvendit në rastin e Tahirit. Po po nuk ju drejtua. Për Tahirin dha autorizim kuvendit. Nuk ju drejtua kuvendit, sepse nuk ishte nevojshme me ndryshime të kushtuese. A janë dy standarde këto apo jo? Nuk ishte nevojshme, me ndryshimet e kushtetuese, ti drejtohet parlamentit për t'i dhënë autorizimin për detyrim paraqitje. Ndryshimet kushtetuese datojnë që në kohën e Tahirit, pra jemi me të njëjtën diskutim ligjor. A është i njëjti qendrim për zonën Monika Krymadhi? Monika Krymadhi pse po e zbaton vendimin e gjykatës për detyrim paraqitje? E s'po e trajtoni këtë problem? Nuk shkon krahasimi. Ju thoni në vëmendje një eksponent të lartë, ish eksponent të mazhorancës dhe një tjetër që është në krye të opozitës. Po pra, atëherë ka qenë vendimi për Sajmir Tahirin, tani është vendimi që është interpretuar në gjykatën kushtetuese. Dhe, pa diskutim. Dhe tani kemi një kërkesë. E kemi përcjellë që nga dita e djeshme. Po kemi një kërkesë tjetër që than vet tani Berisha mbram nuk e dinte a do shkojnë në Strasburg, se pse do të shkojë Berisha në Strasburg nëse do bëjë një kërkesë të dytë për të rivlerësuar masën e arrestit. Do të shkojë sepse e sheh si çështje në thelb më të rëndësishme se sa në plan personal, për mënyrën se si do të funksionojë si një praktikë edhe për deputetët e tjerë të kuvendit. Po ta kishte Berisha hallin e demokratëve, të demokracisë, të partisë demokratike, të demokratëve që i ka mashtruar, e u ka bërë thirrje në zgjedhjet e fundit me 14 maj, çdo njeri që voton Partinë Demokratike ka votuar Edi Ramën. A është e freskët deklarata? Apo jo? Dhe tani thot ai, jam unë kryetari i partisë, që i ka bërë thirrje demokratëve, votoni Ilir Metën. Dhe tani ka marrë disa parti politike. I ka bërë thirrje, votoni demokratët, po ishin në koalicionin e Metës. Jo, zgjedhjet e 2021-shit dhe me kontributin e tyre nëse keni besim në gjyqësorin kanë godit kanë godit ne nga gjyqësori presim nga gjykata e lartë, gjykim në themel, të vërtetojë para shqiptarëve si e ka marrë vulën Sali Berisha. Ja ka dhuruar Edi Rama, ja ka me qendrim ndryshe për drejtësinë në Shqipëri. Si prit një sekond. Pra nëse nuk do të pajtohet me këtë kërkesë, nuk do ta shqyrtoj kështu siç u thoni dhe kërkoni. A do ta ndryshoj kjo qendrimin tuaj për drejtësinë në Shqipëri? Jo, prit edhe një herë. Ne kërkojmë gjykata e lartë të marrë vendimin. Do më thënë, ta ruaj vendimin e vetë, sepse i ka kërkuar gjykatës së apelit. E shumë e qartë që keni kërkuar, po nëse gjykata vendos ndryshe, a do të arrëzojë të besimin tuaj këto deklarata për shtetësinë e Kosovës? Ne jemi të bindur që në atë dosje të 11 dhjetorit ka falsifikim formularësh, vulash, stambash. Dhe nëpërmjet këtyre falsifikimeve kolektive është bërë përvecimi i paligjshëm i titullit gjyqtar. Këtë kërkojmë ne gjykim në themel siç ka kërkuar vetë gjykata e lartë. Të hapet dosja. Nëse vendimi i gjykatës do të jetë ndryshe. Si ne do ta ndryshoj qasja juaj? Ne do ta çojmë sepse do të shkoni dhe ju në Strasburg. Në Strasburg dhe në Spak. Ne do bëjmë dhe padi penale. Ne do bëjmë padi penale për përvecim paligjshëm titullit gjyqtar e ushtrim paligjshëm. Ja, ai bekim, faleminderit, fundëmbar.